Liga Superiore e grup moshave lueti sot javën e 24 të saj. Në Durrës këtë javë pritse ishte shkëndija e Durrësit, që me dy ekipet e saj për të rinj dhe para të rinj priti ekipet e Partizanit. Fillimisht në fushën e Blerë zbritën ekipet e para të rinjve, ku në mbyllje të këtij takimi skuadra e shkëndisë së Durrësit, drejtuar nga Ardian Çako, arriti të fitojë 2-1 ndaj Partizanit. Pas këtij rezultati, të dyja skuadrat barazohen me pikë, secila nga 33 pikë, duke ndarë mes tyre vendet 7 dhe 8 në renditjen e përgjithshme të kampionatit të kësaj grupmoshe. Pas këtij takimi, trajnerët e dy skuadrave, Ardian Çako i shkëndisë së Durrësit dhe Nikolin Çoçli i Partizanit, dhanë opinionet e tyre për ndeshjen dhe në përgjithësi për kampionatin e kësaj grupmoshe. Mendoj që e vlerësuam ndeshjen, mendoj që ndeshja u bë fair play. Nuk besoj që të dy ekipet do të mendoj që kanë talente. Puna duhet vazhduar normalisht. Kemi kohë akoma për të flasim për çajsurinë do marrë ekipi i shkollës Meshtrisë Durrësit, aty ku unë bëj pjesë. Po punohet seriozisht. Mendoj që çdo gjë do ta tregojmë kohë se janë akoma dhe deri në 7 ndeshje. Edhe themi që të kapim një vend në të pakën komod për arsye sepse në dijen infrastruktura ku ne po punojmë në qytetin tonë. Duke menduar që janë dy ekipe, si Teuta ashtu dhe Shkëndija Durrësit, mendojnë që ballafaqimi bëhet për trampolin më lart për ekipin e Trive dhe të ekipit parë të Teutës. Sot u ballafaqëm si të barabartë, po thjesht. Në shumë të rasteve e dominuam lojën, dhe ndoshta kjo ishte edhe një sfidë që ne na përballte me një kundërshtar po thotë të barabartë. Mendoam ta fitonim, biles kushtet erdhën. Pjesën e parë tentuam gjithkohës. Me shumë raste, po si pas mundësive që ne kemi, apo lojtarve që ne kemi në fushë, mendoj që skuadra neglizhojnë sidomos në rezultatin final. Aq më tepër që në këto grup mosha, në nivellet e para të rinjve apo të moshave të reja, problemi finalizimit është shumë i rëndësishëm dhe edhe shumë defekt i madh në përgjithësi. Dhe fundit, si shikon Nikolin Çoçli, Akademinë e Partizanit, a ka element kjo akademi për të furnizuar ekipin e parë? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme që mua më shkon për shtatë, sepse unë jam pjesë e sektorit të rinjë dhe akademisë. Mendoj që ne prurit kemi shumë, në përgjithësi ekipi apo klubi ka prurit më dhe, sepse emri është i madhë. Normalisht fanela është e madhe, historia shumë e madhe dhe prurit pa diskutim në jetë. Ne që dojmë në elementet të trenimit, në elementet e terenit apo të infrastrukturës, sepse si që djetë, klubi onë akoma nuk është formuar dhe nuk ka një selin e vetë, si të thuash, nuk ka ambjendet e vetë. Ne, ju nuk e di e dini apo jo, po ne sritemi ke kompleksi Dinamo, është një teren që normalisht është me qira dhe aty në një apsirë prej një ore gjysmë sritemi gati 6 ekipe. Në kohë që kjo nuk e ndimon fare aspektin trenus apo rritjen e elementit të akademisë. Me njerë pas përfundimit të sfidës e para të rinjve në fushë zbritën të rinjtë, ka qënë një sfidë kjo e dominuar nga Partizani i drejtuar nga një emër i njohur i futbolit krye qytetas si Genc Tomori. E gjithë ndeshja u mbyll 3-1 në favor të miqve nga Tirana. Me këtë fitore në Durrës, Partizani forcon pozitat e veta në vënd të tret në renditje, i shkëputur disa pik nga ndjekse më e afer të flamurtari. Ndërko Shkëndija e Durrësit pas kësaj humbje zbret një pozicion në renditje duke zbritur në vënd të tet.